Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: "Ya gulam, o ti djalosh, ihfazillah yahfazuk." Ruaje Allahun, Allahu do të ruan ti. Ruaje Allahun, ruaj urdhrat e Allahut, ruaj kufit e Allahut, ruaj obligimet e Allahut, ruaj nga haramën dhe Allahut, Allahu do të ruan ti. E që në vendet tona thuhet, ka thonë Allahu, ruju pak, do të ruj shumë. E që këte nuk e gjenë askund, as në fjalet Allahut e as në fjalet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Allahu nuk ka thonë, ruju pak, do të ruj shumë. Jo, pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka thonë, ruaje Allahun, Allahu do të ruan ti. Kjo është ajo që është thënë. Ruaje Allahun, ruaj kufit e fesë Allahut, Allahu do të ruan ti. Ihfazillaha tajidhu tujahak. Ruaje Allahun, do ta gjesh pran vetes. Allahu do të gjendet në momentet më të vështira kur ti ke nevojë për Allahun Azza wa Jall. E pastaj tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Idha sa'alta fas'alillah." Çfarë mesazhe të mëdha këtij djaloshi, të cilat vlen për neve dhe për gjithë umetin. Nëse kërkon, kërko prej Allahut. Wa idha sta'anta fasta'in billah. Edhe nëse ki nevojë për ndihmë, kërko ndihmë prej Allahut. Dhe dije një gjë, të cilën duhet ta di Ibn Abbasi dhe duhet ta dim të gjithë ne dhe duhet ta di çdo musliman. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dije se nëse gjithë umeti mblidhet, nëse gjithë dunjaja të bohet për me të bo ti një të mirë që Allahu nuk e ka shkrujt, nuk kanë mundësi me të bo. Dhe nëse të bohet krejt dunjaja, krejt njerëzimi më uqu në kamb, me të bo ti një dam që Allahu nuk e ka caktuar, nuk kanë mundësi me të bo. Rufi atil aklam o gjefeti suhuf. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, janë ngrit lapsat dhe janë tha fletoret. Atë që Allahu azza wa jall e ka caktuar, ajo do të ndodh, që besimtari të jetë i qetë në jetën e tij. Nuk ndodh asnjë gjë përveç se me caktimin e Allahut azza wa jall.